Comuna e Ferizajt në bashkëpunim me organizatën jo qeveritare IKC këto ditë ka shpallur thirrjen publike për aplikim për të gjithë ata fermer të cilët dëshirojnë që të merren me rritjen dhe kultivimin e kulturës së lajthisë. Drejtori për bujqësi dhe pylltari në qeverinë lokale të Ferizajt Burim Bajrami tregon se është hera e parë e një projekti të tillë dhe është parë e arsyeshme që të investohet në rritjen e lajthisë për arsye të çmimit të favorshëm për fermerët dhe pasurimin e kulturave që rriten në vendin tonë. Po unë në bazë të marrëveshjes që kemi nënshkruar me organizatën jo qeveritare tashmë të njohur IKC, ne do të shpërndajmë si vjet 7.5 hektar me kulturën e lajthisë. Fermerët e interesuar do të duhet i plotësojnë disa prej kriterëve të cilat ne i kemi përcaktuar aty, siç janë vendi ku do të mbillet, të jetë në pronësi të tyre apo të afërmet të tyre, mas ne të kenë mundësi të ujitjes, ndërsa ne do të sigurojmë fidonat e lajthisë dhe sistemin e ujitjes pikë-pikë kështu, për 7.5 hektar me kulturën e lajthisë. Është për herë të parë si projekt në komunën e Ferizajt që investohet në kulturën e lajthisë. Ne së bashku me kryetarin po synojmë që investimet cilat i bëjmë të jenë jetëgjata dhe fermerët kultivues të kenë përfitime sa më gjatë që mundën. Po është kulturë e rral, po është shumë profitabile për fermerët dhe çmimi në treg i kësaj kulture është shumë i lartë. Edhe nuk ka kështu lëvizje të çmimit saj në treg, është një çmim stabil që e mban tregu dhe po besoj që nga 50-ari që do të përfitojnë se cili fermer, do t'ju hinë punë dhe do të ngritin kështu ekonomitë familjare të tyre. Drejtori Bajrami sqaron se puna me kulturën e lajthisë është jo e zakonshme, prandaj janë paraparë edhe këshillime shtesë për përfituesit. Ndërkaq tregon se ka pasur përvoja të mira me projektin e kultivimit të arrës, të cilat do të ndihmojnë edhe në projektin e furnizimit me fidanet e lajthisë. Me qenë se është hera e parë e këtij projekti dhe këtij investimi, ne jemi kujdes që të organizojmë edhe këshillimet këtyre fermerëve përfitues, dhe për këtë do të kujdesë stafi profesional që ka IKC-ja dhe drejtëria jonë, por mes trajnimeve që do të zhvillohen edhe mrena salave ndryshme të trajnimeve, po edhe në teren gjatë mbjelljes të tyre dhe gjatë kultivimit. Është edhe vitin e kaluar, po edhe si vjet kemi investuar në kulturën e arrës. Ne jemi të kënaqur me shumicën prej përfituesve të tyre, ata që kanë qenë të interesuar dhe janë kujdesur për këtë kulturë, ata vesh kanë filluar tash kënaqen, po them, me dukjen e këtyre në fidanëve të cilat i kanë mbjell, dhe një pjesë e tyre edhe kanë marrë nga pak sasi kështu të produktit. Deri në përfundim të vitit, Drejtoria e Bujqësisë në qeverinë lokale të Ferizajt është angazhuar në realizimin e projekteve të blegtorisë, bletarisë dhe fushave të tjera. Kurse para pak ditësh ka pajisur fermerët e këtushëm edhe me makineri bujqësore për t'ua bërë më të lehtë angazhimin dhe punën në tokat bujqësore.